Pilates. Aurora, bashkë me instruktorën e Pilates, na tregojnë disa magji që thonë që përbën kjo aktivitet fizik. Metoda ushtrimeve Pilates po kërkohet çdo ditë më shumë. Këto ushtrime synojnë të përmirësojnë forcën, fleksibilitetin, ekuilibrin dhe qëndrimin e trupit. Fitore Gashi, dashurinë për jetën dhe dëshirën për të qenë e shëndetshme në trup dhe në mendje, i vlerëson shumë si tipare personale. E të gjitha këto cilësi i ka fituar prej kohës kur ka filluar të ushtrojë këtë aktivitet fizik. Pilates janë ushtrime me intensitet të ulët, stërvitje fizike, cilat koncentruan më shumë në muskujt vegjël se sa në muskujt mdhej. Muskujt vegjël që unë e thëmë shumë shpesh që nuk e ke dit asë që i keni pas. Unë edhe për para, se babin e kom pas bokser në kohë ma herët, edhe për para e kemi pas i regull me bo gjimnastik gjdo ditë. Një aktivitet fizik që farë do qovë, vrapim ose pesh ngritjet leta, si shishet vogla ose diçka tujit. Nuk jom nalë asë njëherë, po nuk kam jaftu. Për probleme që i kom pas lindjes, nuk kam jaftu për post Pilates. Unë e mendoj që Pilates për mu ka bo magji shumë. Që po e shohë gjithë ditë edhe klientet që kam probleme shëndetësore me shpinën kryesisht, edhe me qafën, po ju bën magji. 25 vjeqarja është nënë e dy fëmive të cilët tani janë në mosh madhore. Një kohë të gjatë pas lindjes së fëmijëve, filloi të ushtrojë Pilates dhe kuptoi se këto ushtrime të krijojnë ndjenjen e të pasurit një trup që s'e kishte asnjëherë. Fillimisht në industrinë e fitnessit jam që 21 vite, po që 8 vjet intensitet të lartë me ushtrimet Pilates, jo me koncentrume ma shumë se e kom studiu edhe këtë pjesë, ma tepër. Mui me thonë që ka pas ndikim prej fijës floku dheri të gjishtat e komës, një ndryshim shumë të madh drastik, sepse pas çdo lindje, se i kom dy lindje, ka pas ndryshime të mdhaja në trupin tim në kohën shumë ati. Atëherë ka ndiku shumë që ma mirë njën atash me këtë moshë se sa kur kom qenë ma eri. Pilates nuk përbën rrezik të praktikohet nga të gjitha moshat, thot Fitoria. Normal, Pilates mundesh me fillu prej moshës 15 vjet deri në 80 vjet, një aktivitet fizik që preferohet për gjitha moshat deri në moshën 80 vjet. Edhe kryesisht kam të moshës mesatare që i bjen mosha 30, 35, 50, kjo mosh preferon me ushtru Pilates, se po më do këtë qatër i karon men që do të me bodi qka për trupin e tyne, por menoj që do të me fillu shumë herët, edhe pse nuk është vonë kur. Mund të ushtrojnë edhe 80 vjeqarët, por jo të miturit në moshën 15 vjeqare. Janë ushtrime specifike, shkaku i asaj moshe që është koha e pubertetit, rrezgjatjes, janë ushtrime specifike që mos më deformu, sepse është në zhvillim sipër. Nëse ka në skolioz ose të shfaqur një problem me shpinën, atëherë duhet me qenë ushtrime specifike për atë moshë. Të ushtrosh Pilates pa ndihmën e instruktorit ose nëse nuk ke informacione të duhura, gjasat për lëndime janë prezente. Lëndimet shfaqen nëse ti e ke lëshu televizionin, je hy në YouTube vetë me vete dhe ke fillu me ushtru diçka që nuk e din as kontrolën, as frimarin, kur do të me umarë, kur do të me uliru, edhe normal janë ushtrime që dush mu kontrolu të në kohën gjatë lëvizjes. Nëse se kontrolon e për plasë kohën, ose dorën, ose trupin, atër sigurisht që ke me ulëndu. Pa tjetër që duhet me u informu mas pari si definicion, qka është Pilates, në qka koncentrohësh, që kombinon me frymarrje dhe frymëqitje, se frymarrja dhe frymëqitja t'jep lëndime, nëse nuk e bën qytë të duhur. Zakonisht në gjatë ditës marim frymë vetë si përfatësisht. Frymarrja gjatë Pilates duhet me umarë me diafrag. Na lëndohem edhe gjatë natës, si janë lëvizjet pa kontrolushme. Kështë që gjithë lëvizje kontrolushme definitivisht s'ka lëndime, po që duhet me qenë instruktori adekuat për ushtrimet Pilates. Njerëzit e botës, nuk po thonë veç në Kosovë, është gjeni një studio të duhon, zdo me thonë veç Pilates, po gjdo aktivitet fizik në ndihmon sin mendje dhe trup. Kër këto dyja bohën bashk, atëher edhe gjumi, edhe stres mos ka, se ka arë një ku që ka shumë stres, e nga rkesa njerëzit po kanë shumë, pse jo mos me liru dikon ku trupin dihet
nesërmën është një trup tjetër.